Balerini Eno Peçi për Report TV në një bisedë telefonike rrëfen nga Austria emocionet që ka përjetuar për titullin Kalorës si Urdhrit të Skënderbeut që ja akordoi Presidenti Ilir Meta. Mora vesh, kova hypa sipër dhe shumë emocionuar për këtë titull të lartë sepse është nder dhe është unë ndihem krenar, domethënë me titullin Skënderbeut, urdhrin e Kalorës së Skënderbeut, sepse është heroi jon kombëtar nacional edhe të themi isha pa fjalë, nuk e prisja. Ai ndalet edhe tek prezantimi i dokumentarit Solisti. Është diçka veçantë, qoftë të pasqyrohet karriera jote përpara syve në një ekran. Është, nuk e di, unë ndjeva i kënaqur. Por mendimi kujt nga personazheve që ishin në këtë dokumentari e ka impresionuar më shumë? Drejtori i operës, intendanti i gjithë teatrit të shtatë operë kishte folur edhe kishte një fjali që thonë aty të kishim 10 veta si Eno Peçi. Cili është momenti më i vështirë dhe më i lumtur i artistit në këtë udhëtim të gjatë? Ka qenë ikja ime në Austri, ka qenë shumë i vështirë, sepse ka qenë ato trazira, plus edhe prindërit e mi që kam sakrifikuar shumë, ikja edhe ardhe në Vjen. Edhe aty filloi kapitulli i ri. Aty filloi pastaj jeta ime, karriera ime dhe aty fillova edhe të formoja familjen time. Po mesazhi Eno Peçit për artistët e rinj? Rruga e artit është shumë e bukur, por është në maksimum shumë e vështirë. Domethënë nuk mund të eci diçka që të eci çdo gjë mirë. Duhet të përballesh me shumë faktorë të vështirë, sepse vetëm aty shef vetëm si themi shef pak vetëm faktor është që ta arrish atë vetëm të luftosh. Dhe çdo gjë ta bësh me dashuri. Përpos karrierës në Austri, artisti Eno Peçi do të vazhdojë që të ketë bashkëpunime si koreograf edhe me teatrin kombëtar të operës dhe baletit.